un kam qenë gjithmonë një njëri i cili kam dashur gjithmonë që konfrontin tim profesional ta kem deri në fund pa u druajtur nga asgjë dhe kur jam ofruar në skenën shqiptare pas një eksperiencë dhe një backgroundi në skena të ndryshme e kam bërë këtë me shumë modesti duke mos pretenduar asnjëherë që diçka më takonte domosdoshmërisht vetëm sepse vija nga jashtë sepse këtë e shihja si një lloj trendi i cili pak a shumë ndoshta na ndikon akoma dhe sot. Por nuk kam preferuar që ta zgjedh këtë rrugë. Dhe nuk e di në kam bërë mirë ose jo. Shpeshherë nëse gjykoj me mendje lehtësi them, duhet kisha qenë pak më imponuese në disa situata, sepse kjo më ka bërë që të përjetoj patjetër momente në të cilat profesionalizmi im është vënë në diskutim për shkak të vlerësimit, jo si vlerë e profesionit. Një nga këto momente ka qenë për shembull momenti ku unë pas bashkëpunimeve të shumta me Teatrin e Operës dhe Baletit në Tiranë, kisha dëshirën që të aderoja si pjesë e stafit fix, po themi, të teatrit. Dhe në atë moment nuk më dha kjo mundësi sepse drejtuesja saj kohe nuk e pa përsyshme. Ndoshta është jo komode ta them, por edhe pak për interesa të ngushta personale. Dhe unë ndërkohë shkova dhe u shfaqja me të njëjtin mentalitet me të cilën ju shpreha gjithë këtë parantezë dhe ndaj e bëra sepse dua që të jetë qartë ajo çka un kam si mentalitet pune dhe ajo çka un dua të përcjell në profesionin tim. Mirë po, në fakt kur e pash më pas, jeta shumë e çuditshme. Në momentin që un mora këtë lloj përgjigje që ishte pak negative dhe besoj që më shumë e ka vuajtur familja ime sesa unë drejt për së drejti një zgjedhje të tillë. Sepse patjetër që ti pretendon që kthesh në shtëpinë tënde, që skena do të jetë mikpritse për vlerën që ti ke dhe pa dashur asnjëherë të më shtohej apo të më dhurohej diçka pa merit. Mirë po, pa tjetër që unë kur u riktheva pashe dhe që njerëzit këtu i kishin rikryuar këto marrëdhëniet e tyre, ishin rritur me njëri tjetërin, pa tjetër unë vija nga një shkëputje prej më shumë se sa një dekade, dhe sigurisht edhe kjo ndoshta ka sjell ato shkëputjet e saja. Këtë e quaj si një moment të themi delikat për faktin e asaj se çka mbarti në familjen tonë, sepse pa tjetër që pati një përjetim të ndjeshëm. Por në anën tjetër, unë sot jam shumë falënderuese, sepse doli më janë hapur, nuk është puna që doli më mirë, por më janë hapur kaq shumë mundësi dhe kaq shumë dritare ku e kam gjetur veten që të aplikohem dhe të kem një shtrirje shumë më të gjerë të diapazonit dhe të intelektit tim profesional, aqsa ndoshta do kisha mbetur thjesht në një format të një artisti të punësuar në një institucion absolutisht prestigjos, si që është ai i institucionit më i lartë i artit lirik, po themi në vend, si që është Teatri Operës dhe Baletit, por që ndoshta unë tashmë e gjej veten vërtet në përtetet kënduarës, e gjej veten edhe në shumë hapësira, të cilat më kanë dhënë satisfaksione pafund, të cilat më kanë bërë që unë të njoh veten në dimensione të ndryshme, dhe që në fakt shkon shumë përshtat me këtë hapjen e tanishme dhe me këtë eksplorimin e njerëzve ndaj vetvetes. Faleminderit. Faleminderit. Shëndave me publikun. Janë realisht çaste që na shënojnë dhe për sa kohë e veçove dhe e zgjodhe për ta ndarë me publikun, sigurisht që ka qenë një çast që absolutisht i rëndësishëm, patjetër.